Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Motra të dashura, mirë se erdhët në këtë ligjërat të fundit që është në këtë seri të bukur domethënë para Ramazanit. Shpresoj se kanë qenë të dobishme gjitha temat për të gjitha motrat që i kanë ndjekur në forcimin e imanit, në shtimin e devotshmërisë dhe në përgatitjen që në nivel sa më të lartë shpirtëror ta presim Ramazan. Po e përfundojmë këtë seri duke folur për një gjë që është e rëndësishme e që domethënë duhet kujdesemi se cila prej neve për këtë mundësi që na ka dhënë Allahu, sa jemi në këtë botë, të mundohemi sa më shumë që të përgatitemi me investime që fitimin e tyre ta gjejmë në botën tjetër të garantuar. Pra, tema jonë është si të ndërtojmë një trashëgimi që vazhdon edhe pas vdekjes sonë. Motra të dashura, nëse dikë prej neve e pyesim domethënë sa ka qenë sa gjenerata i din emrat e atyre paraardhësve të tyre. Domethënë sigurisht se cila e dini emrin e babait, gjyshit, ndoshta edhe stërgjyshit, po a ka dikush prej nesh që e din domethënë emrin e 4 gjyshit apo atij të 5-it, të 6-it, të 7-it e më tutje. Pra sigurisht secili prej neve nuk ju dim emrin atyre sepse domethënë tani më janë harruar e këto gjeneratat e reja dhe më pak po pyesin për atë se kush ka qenë paraardhësi tyre dhe po harrohen. Pse po e përmendi këtë shembull? Domethënë sepse kjo jetë është shumë e shkurtër, është e përkohshme, domethënë duhet të mendojmë thellë se sa shpejt harrohen emrat e atyre që kanë qenë 2 breza më parë, që kanë jetuar ndoshta vetëm 100 vjet më parë. Emrat e tyre, numri i tyre, trashëgimia e tyre janë fshirë nga kujtesa jonë. Po edhe nëse ne nuk i dim emrat e tyre, dua të mendojmë për këtë gjë. Çka nëse Allahu ende ata kanë vdekur e ende po i regjistron veprat e tyre të mira? Çka nëse sadakaja e tyre ende vazhdon edhe shumë kohë pas vdekjes së tyre? Nëse ne, domethënë a i dim, as i dim emrat e tyre, kjo nuk ka rëndësi. Po me rëndësi është që a po vazhdojnë ata të marrin sevape edhe pse tani janë në varre apo jo. Mendoni kështu, sikur ata për shembull gjatë jetës së tyre të kanë bërë asi vepra të mira që ti sot pse i bën disa vepra tua, shkojnë dhe regjistrohen edhe për ata. Për shkak të stilit, mënyrës jetesës që ata kanë vendosur, domethënë që si të jetojmë ne. Domethënë si gjyshit, stërgjyshit tonë janë kujdes për fenë tonë, për vlerat tona, dhe këto i kanë bërë gjenerat mas gjenerate. Domethënë ne nuk i dim emrat e tyre, por atyre po i shkojnë sevapet nga veprat tona që ne po i bëjmë sot. Domethënë një trashëgimi që ne do ta trashëgojmë në varret tona sepse ekzistoi ka kjo trashëgimi që po ktheh ka te ne. Vetë vërtet pasuria që e lëm pas, parat që i lëm pas, shtëpitë që i lëm pas. Domethënë këto janë një trashëgimi që mbetet në këtë botë dhe mund t'i gëzojnë pasardhësit. Edhe pse fatkeqësisht njerëzit janë shumë të etur për këtë lloj trashëgimie, domethënë materiale në këtë botë, por a ka dikush që e ka marrë atë me veten e vaj?
qoftë edhe mbreti më i fuqishëm e më i pasur, qoftë sultani që ka pasur prona më së shumti në botë, asnjëri prej tyre nuk e merr atë në varr. Pra, nuk ka rëndësi sa është e madhe shtëpia jote, varri yt do të jetë i njëjtë si për ty si për atë që ndoshta s'ka pas fare shtëpi. Nuk ka rëndësi sa rroba luksoze ke, sa e shtrenjtë është makina jote, sa pasuri ke, gjitha varrosen në të njëjtat dy copa qepini. Por ekziston një lloj trashëgimie e bukur që ti përfiton prej saj. Dhe pse po e quajmë tërkohën trashëgimi? Sepse për me marr duhet me vdek një herë. Pra duhet vdesësh për ta marrë atë. E çka është kjo trashëgimi? Është trashëgimia e ndikimit të jetës sot. Është ajo që ke bërë, ajo që ke ndërtuar, ajo që vazhdon t'ju sjell dobi të tjerëve pasi ti të kesh vdekur. Domethënë, në atë moment kur ti vdes, bëhesh trashëgimtar i veprave tua të mira. Kështu, domethënë siç thot edhe Allahu i madhruar në Kur'an dhe si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kanë nxitur vazhdimisht që ne të mendojmë për këtë realitet. Sa e sa ajete kuranore na përkujtojnë se Allahu i lartësuar do t'i ringjallë të vdekurit. Kjo është një e vërtet e sigurt, domethënë vdekja nuk është fundi. Thot Allahu i lartësuar se ai do të shkruaj çdo vepër të mirë që ata kanë dërguar përpara. Çdo vepër e mirë, pra që ke bë, sadakaja që ke dhënë, namazi, zekati, Kurani që ke lexuar, shumicën e tyre ndoshta nuk e sheh shpërblimin tënd në këtë botë. Mund ta shohësh domethënë me një begatia, një qetësi që ta jep Allahu, mirë po shpërblimin për to nuk e sheh. Domethënë të gjitha këto je duke pritur që ti shohësh. Dhe në këtë ajet kuranor, domethënë në surën Yasin, Allahu na përkujton se mos të brengosemi se domethënë të gjitha janë të shkruara dhe kur të ringjallemi do t'i shohim ato. Por është interesant se në këtë ajet kuranor, në ajetin e 12 të surës Yasin, Allah thot ne ngjallim të vdekurit dhe shkruajmë atë që kanë bërë dhe gjurmët që kanë lënë pas. Domethënë kjo fjala atë që kanë lënë pas, që i shkruajmë, është pikërisht fjala, siç kanë thënë dietarët, për këto trashëgimi që i lëjmë, e që dikimi yt që ke pas për këto gjëra të vjen pastaj edhe pse ti je i vdekur. Pra, apo shihni që janë dy gjëra kuptohen prej këtij ajeti kuranor, pra edhe ato që janë shkruar, që i ke marrë me veti namazi, agjerimi, zekati, çdo gjë, për të cilat është domethënë mbyll më ajo derë për ty, ke bë sa ke bë që ato i ke në varr, ndërsa në anën tjetër, ato që ke lënë që do të diskutohet gjatë kësaj ligjërate, është ajo që ti edhe pse je në varr, ajo të vjen ende. Allahu shkruan pra dy gjëra, veprat tona të drejtë për drejta dhe gjurmët që i lëm. Pra çdo ndërtim, mësim, edukim që vazhdon të sjellë të mira pas nesh, të gjitha këto domethënë vinë pasi që ne të vdesim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin shumë të njohur që shumica prej jush e keni dëgjuar, pra na tregon se tri vepra të cilat nuk ndalen kurrë, pra që njeriu e përcjell domethënë e përcjellin edhe familja dhe pasuria për veprat mbesin dhe në një hadith ku i përmend tre vepra që vazhdojnë mi shku shpërblimet edhe pse është mbyll libri i tij, pra janë sadakaja vazhdueshme, dija e dobishme dhe fëmiu që e lën pas pra fëmiu i devotshëm që lutet për ty dhe ky është domethënë një investim i qëndrueshëm.
pse na i përmend pejgamberi alayhis salam këto 3 gjëra, sepse dëshiron që ne të investojmë pikërisht në këto vepra të mira. Pra ka edhe disa hadithe të cilat na përkujtojnë këtë gjë që duhet të bëjmë sa jemi në këtë botë. Për shembull, thotë kush vendos një sunet të mirë, një traditë të mirë në fe ose në shoqëri, do të ketë shpërblimin e saj dhe shpërblimin e të gjithë atyre që veprojnë sipas asaj, pa u paksuar shpërblimi i tyre. Dhe kush vendos një traditë keqe, do të mbajë gjunojën e saj dhe gjunojën e gjithë atyre që veprojnë sipas saj deri në ditën e gjykimit. Pra, subhanallahu, sa është e rëndësishme që me bë diçka të mirë, diçka domethënë një traditë që njerëzit do të përfitojnë prej asaj tradite dhe nuk mjafton kjo që ti e ke nisë dhe ke mu shpërbly me ta, po secili njeri që vazhdon ta bëj atë që ti e ke dhënë atë ide, ti e ke nisë, ti domethënë ke qenë ai që i ke vendos themelet e asaj tradite, Allahu do të vazhdoj të të shpërblej ty pa ju paksu këtyre që po i bëjnë këto gjëra. Pra është domethënë me të vërtet një gjë që duhet të reflektojmë dhe të mendojmë se është një investim shumë i mirë nëse mund ta gjesh, nëse mund t'ja qellosh, domethënë që t'jesh nismëtar i diçkaje të mirë. Dhe secili prej neve ka këtë mundësi, nuk do të thotë që patjetër t'jesh shumë i pasur ose shumë i dijshëm ose domethënë tjera investime, tjera gjëra domethënë ti posedosh, por kjo bëhet me aq sa ke mundësi. Domethënë për ato rrethana në të cilën jeton, sa ke mundësi, sa Allahu ta ka mundësu, në atë rreth ku je, në shtëpinë tënde, në lagjen tënde, kudo që je, domethënë fillon një traditë të mirë dhe subhanallahu, ti vdes, shkon në varr, por ajo vazhdon shpërblimi të vijë ty. Zakonisht ne kemi dëgjuar këtë hadithin e 3 gjërave pra që i përmenda, mirë po në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur 7 vepra të mira që kur njeriu vdes vazhdon të përfitojë prej tyre. Dhe këto 7 vepra në thelb kthehen në 4 kategori kryesore, sepse disa janë nga 2 në një kategori. Por që këtu në hadith domethënë janë përmend ka thënë se prej veprave që vazhdojnë pas vdekjes, pra është një hadith që na transmeton Enesi radiallahu anhu, thotë edhe pasi njeriu të vdes vazhdon të përfitojë nga këto vepra. Numër 1, kush ka mësuar dikën një dije të dobishme. Pa dija që ja ke mësu dikujt. Numër 2 është kush ka hapur një kanal uji që ta çojë ujin në një vend tjetër. 3, kush ka ndërtuar një pus për një person ose për një komunitet. 4, kush ka mbjell një pemë ose far. 5, kush ka ndërtuar një xhami. Numri 6, kush ka përgatitur ose financuar një mushaf dhe ja ka dhuruar dikujt. Pra ka përgatitur sepse më herët është dashur me shkrujt. Domethënë mushafin nuk e mund me fotokopjua, po me printu. Dhe numri 7, kush ka lënë pas një fëmijë që bën dua për të pas vdekjes së tij. Domethënë në këtë hadith përmenden 7 gjëra dhe në hadithe të tjera ka që shtohen edhe më shumë, por të gjitha këto mund të përmbledhen në 4 kategori të mëdha. Cilat janë këto 4 kategori? Është dija e dobishme, lehtësimi i jetës për njerëzit, projektet fetare dhe fëmijët e devotshëm. Prandaj me që qenë ka investim kaq i vlefshëm që po vazhdoj ka shpërblimi me të shku edhe pse ti je i vdekur, atëherë ai që është i mençur i mëson mirë këto kategori dhe punon për të investuar në to. Nga sot e deri në ditën kur do të vdesi.
Dhe askush nuk e di kur do të vdesim, kështu që duhet motra të ndani një pjesë të kohës suaj dhe një pjesë të pasurisë suaj për këto katër fushë. Pra, kategoria e parë, e cila përmendet në çdo hadith që flet për ndërtimin e trashëgimisë, është mësimi i dijes së dobishme. Do të thënë ti mësosh dikujt diçka që do t'i sjellë dobi. Edhe kjo është një realitet që ne e kuptojmë edhe sot. Sa shumë ne ju detyrohemi për shembull dietarëve të mëdhej islam që e rujtën fenë tonë. Domethënë dietarëve si Ebu Hanifja, Imam Shafiu, Imam Maliku, Imam Ahmedi, që çaq kontribut të madh dhanë që nuk ka një ligjërat apo një libër fetar e që nuk përmenden ata. Apo vështirë mu bë ndonjë ligjërim, ndonjë fletush, ndonjë diçka e që aty mos me marrë një pjesë shërblimet edhe Imam Buhariu, sepse ai e ka kalu tër jetën duke mbledhur hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke i klasifikuar, duke i ndarë çka mundet me qenë domethënë zinxhir më i dopt, çka është zinxhiri i fortë. Subhanallah, sa dia dhe sa mundi është dhënë brenda jetës së tij, që jo vetëm hadithet i mbledh, por tash në zinxhirin e transmetimit, secili transmetues, secili emër, ky nga ky e transmeton, ky nga ky deri te sahabiu, ai ka bë dhe gjithë dietarët e tjerë të mëdhej të shkencës së hadithit, domethënë krahas librit ku i kanë përmbledh hadithet, e kanë bërë edhe një libër tjetër ku e kanë shkruajt biografinë e secilit prej transmetuesve, për mu siguru mirë, cilin vetë kanë vdek, a përputhet viti i tyre që kanë jetu në kohë të njëjtë me që ato që po thojnë e kanë transmetu prej tij. Çfarë është ditur për këtë njeri? A ka qenë i sinqert? A ka pas memorien precize? A ka qenë i devotshëm? A ka harru ndonjëherë? A i ka përzit gjërat ndonjëherë? Në bazë të kësaj pastaj e kanë caktu hadithi sahih apo hasan apo daif e të tjera kategori domethënë. Subhanallah sa dijen e ka, sa mundin e kanë dhënë për këtë gjë. Por shikoni tani çfarë shpërblimi. Nuk ka hutbe, nuk ka ligjërim, nuk ka libër që shkruhet për islam, e që nuk përmendet Imam Buhari. Pra, është pa imagjinueshme se çfarë përfitimi të madh ka ky prej krejt asaj dije që ka bërë. Dhe po përmendi këtë, mirë po elhamdulillah, domethënë ka shumë dietar emrat të cilëve duhet zakonisht domethënë ti përmendim kur e bartin fenë te dikush tjetër, e në mesin e tyre edhe shumë gra. Është mahnitse, në kohët e fundit jam diçka duke u marrë me shkencën e hadithit pikërisht, dhe jam mahnitur me numrin e madh të grave që kanë kontribuar në këtë shkencë. Domethënë, aq të zonja që inshallah do t'ja kushtojmë një ligjërat në të ardhmen, Allahu na mundsoft, këtyre grave dietare të mëdha, domethënë as si shkallë kanë arritur, sa që ka ndodhur gjyqtari i asaj kohe apo një dietar i madh i asaj kohe ka thënë sot për shembull në Bagdad nuk ekziston një dietar më me vlerë dhe më i besueshëm se sa filan dietari. Apo sot në Medine nuk ekziston dikush më i Zotit se sa ajo. Domethënë femra ju ka kalu të gjithë bashkëmoshatarëve apo bashkohësve të vet që kanë qenë në shkencën e hadithit. Aq më tepër është mahnitse për mu diçka e re që këto njihen me ligjërata publike, domethënë duke ju dhënë të dietarëve të tjerë dhe shumë dietarë tregojnë, unë kam marrë për shembull dije të 80 gra. Imam Bagdadi për shembull ka thënë.
apo Imam Ahmedi, apo të tjerët, domethënë që ju kanë lënë dije dhe kjo dije është shku te këta nxënës të saj, pastaj këta nxënës të kanë bërë të tjerët dhe se vati ka shku te saj. Pra, me që ishim të dija e dobishme, deshta me përmend edhe këtë fakt shumë interesant. Dikush mund të thotë tash, po unë nuk jam dietar, nuk jam dietar. Përgjigjja është se pejgamberi alayhis salam ka thënë, mësojeni të tjerëve nga unë qoftë edhe një ajet. Pra me rëndësi është që t'jemi aktiv dhe të mundohemi t'ja mësojnë të tjerëve islamin. Pra, fëmijët tanë nëse ja mëson namazin. Sa të falaj namazin, shpërblimi ka me të shku ty. Një fqiu, nëse një ditë ja tregon një hadith të pejgamberit alayhis salam, lidhet diçka me rrethonat të cilat je. Dhe ai e praktikon atë, do të jetë shpërblimi për ty. Pra, secili prej ne ka mundësi t'ja mësoj dikujt një pjesë të Kuranit, t'ja mësoj dikujt një gjë tjetër, domethënë pozitive prej fesë sonë, dhe kjo quhet mësim. Dhe këtu fillon ai zinxhiri i shpërblimit, ti mëson dikujt, ai ja mëson një tjetri, ai tjetri ja mëson një tjetri, dhe secili vazhdon të marrë shpërblimin pa ju paksu shpërblimi askujt. Kjo është nga mëshira e Allahut. Prandaj, motër e dashur, përfshihu në dobinë e njerëzve, përfshihu në mësimin e të tjerëve, në ndikimin pozitiv të njerëzit, sepse kjo është një nga mënyrat më të fuqishme për ta zgjeruar trashëgiminë tënde. Pastaj, te kategoria e dytë, lehtësimi i jetës. Hadithi përmend kush hap një pos, kush hap një kanal uji në një vend ku nuk ka ujë, kush mbjell një farë, çfarë tregojnë gjitha këto? Ato tregojnë lehtësimin e jetës për njerëz të tjerë. Por kjo është kategoria e dytë. Nuk ka rëndësi sa pasuri ti ke, nuk është kusht me qenë e pasur. Kjo kategori ka të bëjë thjesht me lehtësimin e jetës, me ndihmën që ti ju bën njerëzve për të jetuar ata ma lehtë. Ose mos ke nevojë, domethënë, për shembull, edhe sot e kësaj dite ka mundësi në lidhje me puset e ujit. Domethënë çdo pos i ujit që po hapet atje në Afrikë, po ja lehtëson njerëzve mos me ecë me kilometra për të kërkuar ujë. Mirëpo, këtu kisha me cek edhe një gjë që është aktuale, pa marrë parasysh në cilin vend jeton, në vendin më të zhvilluar të botës nëse jeton, ti e jep kontributin tënd për ujin, edhe nëse e kursen ujin. Nëse mundohesh, domethënë ato ti përdorësh gjitha metodat që janë për rrujtjen e ambientit. Sepse sipas gjitha analizave që po bëhen sot, planeti Tokë në të ardhmen, nëse vazhdojmë me këtë tempo, si po e keqpërdorim ujin, do të ketë mungesë shumë të madhe të ujit. Domethënë këto puset s'do të jenë aktuale vetëm në Afrikë, po edhe në vendet tona. Prandaj, ti e lehtëson jetën e njerëzve duke qenë prej atyre që i përdor këto politikat që janë, domethënë tani shumë të përhapura në çdo pjesë të Evropës, perëndimit, sepse po e kuptojnë njerëzit që nëse nuk kujdesemi ne për tokën, për ujin, për ajrin, atëherë kjo do të na hakmirët më vonë. Pra çdo gjë që ka të bëjë me lehtësimin e njerëzve llogaritet brenda këtij hadithi, brenda kësaj kategorie. Pra, nëse ndihmon po e zëm një pyllëzim që me pas më shumë pemë, më shumë gjelbrim, që ketë më shumë ajër të pastër, më shumë oksigjen, edhe kjo është diçka që hyn në këtë kategorinë e lehtësimit të jetës për njerëzve. Kështu që shpërblimi vazhdon. Kjo na çon të mendojmë si me kontribu në këtë botë, domethënë, për ta bërë një vend më të mirë në atë botë. Çfarë mund të bëjmë? Edhe në kohët e sotme, për shembull,
kjo vlen nëse e krijon një aplikacion, një program kompjuterik, një shërbim, një sistem që ju e lehtëson jetën në çfarëdo mënyre njerëzve, nëse ndihmon në krijimin e mundësive për punë, në jetesë më të lehtë, më të ndershme. Çdo gjë që bën për këtë qëllim, ka shpërblim tek Allahu. Nëse kontribon në ndërtimin e një spitali, ku njerëzit do të trajtohen, nëse kontribon në ndërtimin e një ure, në ndërtimin e një shkolle, të gjitha këto janë brenda kësaj kategorie. Ju e dini se ekziston një hadith edhe për shpërblimin e atij që e largon një pengesë nga rruga. Pra për të mos i dëmtuar njerëzit në ecje, domethënë e ke shpërblim veç pse i ke larguar atë pengesë. Kështu që kjo kategori e lehtësimit të jetës përfshin çdo gjë çka e bën jetën e njerëzve më të lehtë për tash edhe për të ardhmen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë njerëzit më të mirë janë ata që u sjellin më shumë dobi njerëzve të tjerë. Pra, kategoria e dytë është me ndo çka mundesh me bë për të tjerët që ata jetojnë më mirë, të kenë jetë më kualitative, të kenë më të lehtë. Çfarë mund të ndërtosh, çfarë mund të krijosh, çfarë mund të lësh pas, që njerëzit përfitojnë edhe pasi ti. Domethënë, thjesht lehtësim jete, kjo është kategoria e dytë. Kategoria e tretë është kategoria fetare, pra projekte fetare. Ndërtimin e xhamive, botimin e mushafeve, mbështetjen e daues, mbështetjen e ndonjë faqe islame edukative, krejt hyn te kjo kategori. Domethënë, kush financon përgatitjen e librave islam, të Kuranit dhe këtë ja dhuron njerëzve. Kjo është domethënë prej shpërblimeve të mëdha. Pra pejgamberi alayhis salam veçanërisht e përmendi këtë domethënë mushafin me shkrujt Kuranin, sepse përpara njerëzit njerëzit përpara e shunin atë me dorë. Pra kontribut shumë i madh, ndërsa sot për shembull printohet edhe është gjë më e lehtë. Pra kuptimi është që çdo vepër fetare që vazhdon pas vdekjes, çdo vepër fetare që ti e ke mundsu mu realizu që ajo, ti shkon në varr edhe sa vazhdon të mirat prej asaj, ty të shkon shpërblim, subhanallahu. Është interesant se me të vërtetë ne as nuk e dim për shembull mundin që dikush e ka bë para neve, ne e shfrytëzojmë atë gjë edhe atyre ju shkon shpërblimi për cilën do prej këtyre kategorive. Kështu që se nuk e kryemi ende këtë. Domethënë është një kategori që duhet ta bëjmë farz për veten, që gjithsesi me ndiku diçka që kjo fe të bëhet më e fortë, të jetë më e lehtë për njerëzit. Sa probleme po i kemi sot nga islamofobia, për shembull. Sa domethënë sharje po i bëhen muslimanëve, vetëm se njerëzit nuk e njohin fen. Po, kjo është një realitet se nuk ka mundësi që dikush të shprehet me aq mllef për një musliman, për një muslimane pse ka një shami, apo një musliman që e shet duke u fal, apo një njeri që të besoj Zotin tem, dhe të ketë kaq mllef. Kjo nuk spjegohet ndryshe përveç se ky njeri nuk është i njohur me islamin, nuk e njeh atë. Domethënë është shumë larg prej kësaj pune. Prandaj edhe e shpreh këtë armiqësi. Dhe këtu po shihet që është obligimi jon që njerëzve, qoftë atyre që janë të udhëzuar, i forcojmë më shumë të qëndrojnë më stabil në fenë e tyre, po qoftë atyre që nuk e njohin fare islamin, t'ja mundsojmë që ta kuptojnë. Dhe qysh arrihet kjo gjë? Me mbështetje të davës, domethënë duke i ndihmuar këto
të gjitha aktivitetet që munden me qenë të organizuara, domethënë afër teje në qytetin tënd apo dhe dikun tjetër në botë. Tash domethënë bota është bërë një fshat i vogël dhe mund shumë shumë lehtë me kontribu në çdo cep të botës. Në kohën tonë kjo përfshin për shembull shpërndarjen e kuranëve, broshurave, librave, sponsorizimin e faqeve islame, platformat online, çdo aktivitet që përha fen, që domethënë ju sjell njerëzve dobi, pra njeriu nuk duhet të ri shumë neglizhent edhe s'po di as çfarë po ndodh rreth meje. Duhet të interesohet sot cilat projekte po i sjellin dobi ma shumë umetit. Mandej e pyet veten, e si unë muj mu përfshi edhe me ndihmu qëto. Pra, është shumë e rëndësishme muslimani me qenë aktiv dhe jo me kqyr veç punën e vet edhe mos me ditë se çka po ndodh me fenë e vet, çka po ndodh me njerëzit e tjerë të cilët nuk po e njohin këtë vit. Ndoshta ti sot kontribon për diçka për fe e niprit dhe mbesat e tua nesër e shohin hajrin e kësaj, ndërsa emrin tënd nuk ta di, por Allahu do ta di emrin tënd dhe veprat e tua janë të shkruara. Domethënë dhe shpërblimi do të shkojë edhe te ata që janë familja e jote. Kështu që kjo lidhet edhe me kategorinë e katërt dhe padyshim që është më e rëndësishmja, më e dobishmja dhe arsyeja pse ne jemi sot këtu, domethënë të udhëzuar, është ndoshta prej duave të parëve tonë, prej rrethanave që na kanë bë për ta ruajtur këtë fe deri te ne. Të lesh pas fëmijë të mirë është një investim shumë i rëndësishëm. Sepse ata do të kujtojnë ty dhe do të lutin për ty. Pra nëse thu nuk kam pare, nuk që të jap sadaka, nuk jam dietar që të jap kontributin në derë, atëherë janë një derë që është thelbësore për të mbijetu Islami, për të mbijetu feja jonë. Pra rujtja e familjes dhe mbrojtja e fëmijëve. Kështu që prindër duhet të investoni të fëmijët tuaj. Jo vetëm me para, por edhe me kohë. Duhet të sigurohemi që ata të rriten me besim, me dashuri për këtë fe. Në mënyrë që kur të vdesim ne, ata të bëjnë dua për ne dhe fëmijët e tyre pas tyre të vazhdojnë me të njëjtën rrugë. Se sigurisht dhe sërgjyshit ton është e mundur që na kanë bërë domethënë të njëjtën gjë, kanë bë dua për neve, për pasardhësit e tyre dhe ne jemi sot këtu ku jemi. Pra është një zinxhir. Dhe secili në këtë zinxhir vazhdon me përfitu. Minimumi që mund të bëjmë është sigurohemi që të lejmë pas djemë e vajza të devotshëm, të cilët kur ne të largohemi nga kjo botë, do t'i ngritin duart nga qielli. Do ta falenderojnë Allahun dhe do të bëjnë dua për ne. Edhe më pas, fëmijët e tyre do të vazhdojnë këtë gjë, pra kjo është më e pakta që ne mujmë me bë. Jeta jonë është shumë e kufizuar, secili prej nesh do të zaventësohet prej dikujt tjetër, pas disa vite, pas disa dekadave. Emrat tonë me shumë gjaz do të harrohen brenda 2 brezave, kështu që kaq do të zhdukemi, por trashëgimia jonë do të mbetë. Dhe shpërblimi, domethënë do të vjen prej këtyre veprave që po i lëm. Tani këtu me që po folim për këtë gjë, domethënë po e shohim të arsyeshme me folë edhe një çështje tjetër se a mundemi përveç atyre gjërave që tham që vetë veprat e tyre kanë me shku dhe kanë me i shku se vapet atyre në varr për shkak të asaj që kanë lënë, a mundemi edhe ne si njerëz që jemi ende të gjallë t'ju dhurojmë se vape të vdekjes.
Ndërsa ne mendojmë për investimet për vetët tona, le të mos harrojmë edhe një derë që feja jonë na ka hap. E kjo është ajo dhurimi i shpërblimit të veprave tona për ata që ka vdekur. Domethënë, mi u dhuru shpërblimin e veprave tona, prindërve, gjyshërve, mësuesve ton, dhe kujdo domethënë që na ka sjell dobi. Prandaj është e drejtë edhe është detyrë e jona ndaj prindërve, edhe ndaj të tjerëve, që na kanë ndihmu që të ringjallim këtë synet të harruar nga i cili shumë pak njerëz përfitojnë sot. Ata kanë nevojshëm për duat tona, për veprat tona të mira, ndërsa ne jemi gjallë dhe mund të fitojmë ende sevape. Ne duhet të dhurojmë këto sevape atyre që kanë vdekur. Çdo i vdekur që ka pas ndonjë drejt mbi ne, çdo njeri që na ka ndihmuar, duhet ta kujtojmë me dorë, me istikfar dhe me vepra që janë caktuar, domethënë si vepra të cilat mund t'ju bëjnë dobi atyre. Padyshim pjesën më të madhe e meritojnë prindrit tonë, pastaj mësuesit tonë dhe ata që na kanë formu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyetur disa herë, domethënë janë disa hadithe që është të ndryshme që prej sahabëve të ndryshme ju ka bë kjo pyetje. Nëna ime ka vdekur, ka mbetur pa e kryer haxhin, po të ishte gjallë kishte pasur dëshira, mund t'ja bëj, po, umrën, domethënë ka hadithe që na tregojnë këtë gjë. Ibn Taymiu, Allah qoftë i kënaqur me të, ka thënë, të gjitha veprat e mira mund t'i dhurohen të vdekur. Domethënë, nga hadithet e kuptojmë që veprat e mira mund t'i dhurohen atyre. Në vëllimin e 27, Ibn Taymiu thotë nuk ka mos pajtim mes dietarëve se shpërblimi i adhurimeve financiare, po sadakaja, i arrin të vdekurit, ashtu edhe duaja. Ka, domethënë, debatim rreth veprave trupore si agjerimi, namazi, leximi i Kuranit, a i arrin apo jo shpërblimin e të vdekurit, dhe sipas mendimit të Ibn Taymiut është se shumë prej këtyre i arrin të vdekurit, sepse thot ashtu si njeriu përfiton vetëm nga pasuria vet, por nëse dikush i adhuron pasurinë e tij, ai përfiton prej saj. Thot, nëse dikush bën një vepër të mirë dhe nga vullneti i tij adhuroj shpërblimin dikujt tjetër, ai ka të drejtë ta bëj këtë. Çfarë po kuptojmë këtu? Ti e ke pasurinë, domethënë, tënde dhe ja adhuron shpërblimin e një vepre dikujt. Pra, atë vepër, atë dua, vend se mendo që atë kohë për vete, atë dua e bën për, domethënë qatë minutash që në vend që ta ndash për vete, e ndan për me bë dua për dikë tjetër. Dhe është si teknikisht me thënë Allahut, o Allah, unë këtë shpërblim nuk po e mbaj për veti, po e jap këtij person. Domethënë, si mi pas 100 euro ose 20 euro, dhe këto 20 euro, domethënë, kur ja jep prej xhepit tënd dikujt, atëherë më nuk i ke në xhep apo. Sepse shpreson ti pse jep këtë sadaka, shpreson që Allah do të bekoj më shumë se sa që ato 20 euro, 100 euro që i ke dhënë. Dhe kështu njëjtë është nëse ti bën dua ose shkon në hax, shkon në umre për dikën, jep sadaka për dikën, atëherë domethënë e ke prap të njëjtin bekim. Edhe i shkon shpërblimi atyre, por Allahu shumë i mëshirshëm. Edhe ti fiton shpërblim që po e bën këtë gjë. Pra sikur ta kishe sikur ta kishe bërë dhe për vete. Domethënë, shpresonte Allah se kemi pas edhe atë shpërblim, prandaj edhe e fiton atë shpërblim. Domethënë, mesazhi kryesor është ky, mos me mbyll këtë derë, mos me lënë këtë gjë që pejgamberi alayhis salam na ka thënë se bën ta bëjmë për të vdekur. Sepse, domethënë, ndoshta ne sot e bëjmë për të tjerët, po të tjerët nesër e bëjnë për ne. Pra, domethënë, lejohet kjo praktikë e bekuar që jemi të mirë edhe me ata që kanë vdekur.
pse do të jetë, pse do të bësh vepra të mira për dikë që ka vdekur? Sepse ai person ka ndikuar pozitivisht diçka në jetën tënde. Dhe ndikimi pozitiv tek njerëzit është trashëgimia më e madhe. Kështu që kur të vdesësh, mendo sa njerëz janë që ti ke pasur diçka pozitiv, një ndikim pozitiv të ta. Sa njerëz do të bëjnë dua për ty? Sa njerëz do të sakrifikojnë para për ty? Sa njerëz do të shpenzojnë për umre, do të thonë o Allah, shpërblimin e kësaj umre i adhuroj filanit. Kjo është pyetja që ne duhet t'ja bëjmë vetes. Po kjo është investim. Po, ti duhet të jepësh diçka për njerëzit në mënyrë që ata pastaj edhe kur vdes ti të përmendin edhe ty të shkojë shpërblimi edhe pse tu ka mbyll libra. Do të thënë, sa janë ata numri njerëzve të cilët unë kam ndikuar tek ta. Dhe me siguri, domethënë kjo gjë do të bëj pastaj që të mendosh shumë. Pra, si një përmbledhje e asaj çka tham deri më tani, duhet pra të fokusohemi shumë në këto gjëra në të cilat, domethënë, janë të garantuara për botën tjetër, janë pasuri që nuk zhduket kurrë, që vazhdon të rjedhë, edhe ne kur po shohim se ekzistuarin këtë botë, ato vazhdojnë të jenë me neve në botën tjetër. Njeriu që sjell mas shumë të dobi njerëzve është më i miri prej tyre. Pra është hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj me gjitha këto vepra po shohim se janë në dobi të njerëzve tjerë. Pra duke qenë ne të dobishëm për shoqërinë, ne po fitojmë shpërblim tek, domethënë po vazhdon shpërblimi jonë në botën tjetër. Investimi më i madh është në familje. Ndoshta dikush thotë kjo tash çështje tjetër, po në fakt është shumë e lidhur ngushtë me temën. Se sot për shembull aq shumë është bërë problem i komunitetit, problemi familjar, problemet e divorcit, problemet e konflikteve në familje, saqë nuk shton asnjë hoxha, asnjë mësimdhënëse, asnjë psikolog pa u marrur me këto çështje. Nga pse lidhet me këtë temë? Lidhet sepse e pam se porositë e pejgamberit alayhis salam është të lësh një fëmijë që është në rrugë të drejtë dhe që lutet për ty, bën dua për ty, apo e vazhdon atë traditën e mirë që ti ja ke mësuar dhe ty do të shkojnë shpërblimin. Pra, është prej burimeve më të mëdha të bereqetit dhe investimit. Dhe që fëmijët tanë të jenë të mirë, martesat tona duhet të jenë të shëndoshme. Pra, investimi në familje, mbrojtja e familjes është pjesë e drejtë për drejtë e kësaj teme që po flasim sot. Çdo dietar, çdo mësues, çdo i moshuar në komunitet mund të tregojë histori të dhimbshme për shkurorëzimet që po ndodhin mes muslimanëve sot. Më lejoni këtu t'ja kujtoj vetes edhe juve se një nga shkaqet kryesore të divorcit është diçka që në fakt është e zgjedhshme, e ajo është mungesa e komunikimit të shëndoshëm. Një nga problemet më të lehta për të zgjidhur mes bashkëshortëve është pikërisht fakti se ata nuk dinë si të komunikojnë, domethënë si duhet. Prandaj edhe me të madhe, ata që janë eksperta të kësaj fushë, thonë se problemet e martesës, qoftë financiare, qoftë për punët e shtëpisë, qoftë për romancë, për vizitat e familjarëve e tjera,
të gjitha këto janë dytësore. E gjitha këto mund të zgjidhen nëse zgjidhet problemi kryesor e që është komunikimi. Pra nëse bashkëshortët mësojnë si të flasin, si të shprehin ndjenjat, shqetësimet e tyre dhe si të arrijnë kompromis para se situata të eskaloj, të shpërthej, atëherë shumë probleme nuk do të ekzistojnë. Sepse ajo që ndodh zakonisht është që problemet e vogla lihen pas dore, madje ato grumbullohen, kthehen pak në sin, zemrim, derisa të ndodh diçka që domethënë habitën gjithsesi si erdhi deri në këtë shkallë. Mos mendoni kur se një martesë është vetëm dashuri dhe lumturi. Ka dashuri e sprova, ka ditë mira, ka dhe ditë vështira. Ndaj, se dojmë që martesa me qenë e suksesshme, duhet me ndjek Kur'anin. Kur'ani thot se hapi I parë për zgjidhjen e konfliktit është këshilla e mirë. Një fjalë e mirë që arrin në zemër. Qëllimi nuk është me fitu debatin gjithsesi, kush më I fortë, kush po din me argumentu më mirë, burri a gruaja. Qëllimi është me zgjidh problemin. Një nga synimet më të mëdha të Islamit është rujtja e martesave dhe forcimi I familjes. Dhe një nga frytet më të mëdha të një martese të shëndosht janë fëmijët e mirë që do të kujtojnë pas vdekjes. Prandaj, investon martesën tënde, mbroje martesën tënde, dhe unë sot bëj dua që Allahu ta bekoj çdo martesë të muslimanëve dhe I bëj ata që të kenë një komunikim të mirë dhe një mirëkuptim. Sepse Allahu premton në Kur'an, veç nëse dëshirojnë dy bashkëshortë të pajtim, Allahu do t'i pajtojë. Prandaj Allahu na rujt ne edhe pasardhësit tanë dhe të kuptojmë se ky është një investim për botën tjetër. Është një gjë që nuk mund të thush se e ke domethënë është diçka që I takon vetëm kësaj bote. Sepse subhanallahu ti kujdesesh për një familje të shëndosh, ndërsa shpërblimi ty të për këtë familje të shkruar këtë investim që ke bërë, këtë mund që e ke dhënë këtë botë, asgjë nuk mbetet pa u shpërblyer. Domethënë Allahu subhanahu wa taala do të shpërblej ty për këtë mund që e ke bërë dhe ti do të vazhdosh domethënë me shpërblimin në botën tjetër. Ti do t'jesh I vdekur, punët e mira të fëmijëve tu do të vazhdojnë të vinë në varr, ti do t'jesh I vdekur, këshillat e tuaja që ju kanë bërë dobi të tjerëve do të kthehen te ti, ti do t'jesh I vdekur ndërsa shpjegimi I Islamit ose mësimi I namazit ose mësimi I një ajeti, një hadithi që ti ja ke mësuar dikujt, ai dikujt tjetër do të kthehet te ti. Kështu që të gjitha këto janë gjëra të cilat duhet të mundohemi që të arrijmë shpërblimin, sepse nuk ka mundësi të fitohet shpërblimi në botën tjetër e ne të rrim kështu pa punë, pa mund, pa gjë. Allahu na mësoft që të jemi prej atyre që janë në rrugën e drejtë dhe na mësoft që edhe pasi të vdesim të I lejmë këto dyrë të hapura. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammed. Allahu ju shpëlbeft motra për dëgjimin, për sabrin. Shpresoj se ka qenë domethënë ligjërat e dobishme për juve dhe për neve. Recording in progress. Ardita, Allah është shpërbleft. Ardita? Porna? Drita? Po, Ardita.
Mu po më vjen në zani i përsëritur faktikisht. Allah shpërblyft Ardita, Allah të nderoft motra. Elhamdulillah, Allah i shpëleft edhe juve për dëgjimin, për sabrin. Amin, ja Rab. Inshallah Allah na mundsoft kjo ligjëra subhanallahu ashtu mu më shkoj për shtat. Se vërtet edhe tash shumë, domethënë para pak ditësh kemi përcjell edhe vjerrën. Edhe nëse Allah na mundsoj me përcjell me lutje, me përcjell me vepra çka i shkojnë dhe i mrrin. Asaj edhe prindve tanë të vdekur, ju kisha lut motrave që mos marrin prej duave, mos i harrojnë gjithë vdekurit prej besimtarëve, të luten për ta. I kemi gjyshët, i kemi baballarët, dikush i ka nanat. Edhe lutuni për të vdekur se vërtet aty janë dalë mundësit për qoftë për një vepër më të vogël, kurse ne i kemi ende kjo. Edhe inshallah dhe neve na përcjellin pastaj veprat e bijve tanë, neve mesave. Allah inshallah na boft fundin e mirë, na bashkoft me dashur ta në xhenet. Dhe kjo ishte ligjërata e fundit e kësaj serie, elhamdulillah. Në mundëse Allah ta kryj me sukses, Allah pranoft prej nesh, pranoft prej jush kohën, pranoft prej jush çdo vepër, çdo mund, prej ligjëruseve nga fillimi deri në fund, deri sonte. Allah shpëlbeft të gjitha ligjëruset çka i kemi pas në këtë seri dhe çka i kemi pas në seri tjera dhe ku do të jenë ligjëruset të cilat janë ato çka e përcjellin fjalën e Allahut, inshallah Allah ja mundson ta kenë peshorët e tyre plot, të gjejnë veprat e tyre të mbushura ditën e llogarisë. Dhe inshallah Allah na mundson ta mbërrim Ramazanin me shëndet të mirë, me iman të fortë, ta jetojmë dhe ta përjetojmë atë deri në fund dhe të jetojmë me shumë Ramazane të tjera me shëndet dhe me iman.